Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve, të dashur miq. Çfarë atmosfere fantastike. Si e nisëm sot programin, ndryshe nga çdo ditë tjetër, në këtë të shtu, në këtë vigjilje të Krishtlindjes. Faleminderit, ishit të shkëlqyera, balerinat e vogla. Theuni këtej përpara kamerave, përpara kamerës siç ishit. Sepse jemi duke përshëndetur teleshikuesit, të cilët sapo shijuan një performancë fantastike nga arrëthyesit, pikërisht balerinave tona të vogla, të cilat kanë punuar nën kujdesin e dy primo balerinëve tan, Adela dhe Angelo Muçellari. Falenderoj shumë për punën e bërë, edhe për këtë grup kaq të këndshëm dhe kaq simpatik balerinash të vogla që me siguri një ditë do të mbushin skenat tona të mëdha. Bravo goca, ishi të shkëlqyera. Ishte një atmosferë shumë e bukur kjo për të ruar edhe një herë të gjithëve. Gëzuar Krishtlindjes, jemi në vigjilje, ndaj sot vendosëm që programin e kësaj të shtunë ta kemi ndryshe dedikuar ditës së Krishtlindjes, tematikës, festës, me materiale të ndryshme që kemi përgatitur për gjatë programit të sotëm. Kështu që me vajzat e vogla, me këto balerina kaq të këndshme, ne do të jemi sërish në fund të programit tonë, sepse do të kemi një tjetër performancë shumë të këndshme prej tyre. Kështu që unë i falenderoj shumë që ishit këtu. Ju përqafoj fort të gjithave. Mund të zhvendoseni në këndin tjetër të studios për të përgati për performancën tjetër tuajën. Të pushoni pak. Bravo, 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 ju lumë. Bravo, balerinave tona të shkëlqyera. Një mrekulli. Mirë. Ndërkohë që vajzat e vogla zhvendosen, grupi baletit zhvendoset, sepse do të kemi më pas një tjetër performancë, do të vazhdojmë në këtë pjesë të programit me një tjetër moment, një simbolikë, simbolika e lules së Krishtlindjes, ose ndryshe siç thiet me emrin e saj, poinsetia. Është një lule simbolike, tashmë ju e dini, e njihni lulen e kuqe, e cila vjen me origjinë nga Meksika, është lulja më e shitur pa diskutim në këtë sezon, në muajin dhjetor kudo në botë, po kështu edhe në Shqipëri, është lulja më e preferuar, është një ide shumë e mirë për ta bërë dhurat pa diskutim, këtë lule në Krishtlindje. Dhe ne ndërkohë sot në studion tonë e kemi të mbushur pikërisht këndin tjetër të studios tonë me lule të tilla, me poinsetia. Dukemi pak si një dyqan floreal këtu në studio, po ku ka më bukur se sa ta kesh studion të mbushur me lule. Me këto lule, edhe njëherë, një simbolike bukure e Krishtlindjes, e cila në fakt këtë herë vjen në studion ton me kaq bollëk, pikërisht nga dyqani Bota e Luleve. Bota e Luleve është një dyqan me cilin ne kemi një partneritet tashmë prej shumë vitesh dhe që në studion ton ka sjell kompozime çdo ditë të freskëta, pikërisht për të zbukuruar studion. Ndërkohë që sot me rastin e Krishtlindjes ka sjell kaq shumë vazo me lule Krishtlindjesh, sepse ideja jonë ishte që të gjitha zonjave të publikut sot ti dhuronin pikërisht një lule Krishtlindje. Njërën do të mbaj, unë do të vendos në tavolinën time atje, në pjesën e salonit, dhe nga një vazo për së cilën zonjë për t'ju ruar mbarësi, shëndet, begati, gjithçka dëshirojnë dhe ka nevoj për gjatë vitit që po vjen. Irsita, do më ndihmosh pak për të shpërndar pikërisht poinsetja tona për zonjat e publikut, një dhuratë e cila vjen edhe njerë bashkë me urimin tonë, për një vit të mbarë, për dëshira të përmbushura, për shëndet dhe për begati në familje tuaja. Ndërkohë që zonjat të gjitha marrin dhuratën tonë për Krishtlindje, unë e zgjodha timen, është pikërisht kjo lule të cilën do ta marr, do ta vendos në tavolinën tonë dhe do doja të na shoqëronte për gjatë këtyre ditëve në fakt. Shpresoj që këtu të duket bukur, ndoshta do ta pozicionojmë pak më mirë gjatë ditëve në vijim. Do të shojmë se si do të arritë të përshtatet këtu, po gjithsesi është e bukur, është e bukur, është një nga lulet më të bukura apo insetja. E, sa më vjen mirë për zonja tona. Faleminderit zonjave tona për gjithë kontributin e tyre që japin çdo ditë këtu në programin tonë. Me gatishmërinë e tyre për të përshtatur me programin, me duart rrugitjet e tyre pa diskutim, kështu që faleminderit që jeni me ne çdo ditë, faleminderit që bashkëpunoni me ne çdo ditë, zonja të nderuara. Edhe sigurisht faleminderit botës së luleve për këtë dhuratë të bukur që solli sot në program për të gjithë ne. Mirë, me këtë urim të bukur i cili uroj që të depërtoi edhe në shtëpi tuaja, doli nga zemra, për të pasur edhe ju sigurisht sa më shumë begati, shëndet dhe mbarësi në familjet tuaja, ne do të ndajemi, do të kemi një hapësirë të shkurtër publicitare për të vazhduar me të tjera momente shumë të bukura dhe të përzgjedhura. Në ditën e sotme, publicitet, kthehemi shpejt.
Jemi kthyer në pjesën e dytë, do të flasim për një muze të veçantë, i cili duket se ka lidhje në fakt pikërisht i përshtatet shumë edhe atmosferës së sotme. Do të zhvendosemi në qytetin e Korçës së gjithë së bashku. Në fakt, Korça është një nga ato qytete që frekuentohet pa diskutim për gjatë gjithë vitit, sepse është një qytet tipik turistik edhe din të shërbejnë ashtu siç duhet, për atë që ne kemi nevojë dhe që e kërkojmë shpesh. Në Korçë pa diskutim është në nivele më të larta, por sidomos në dhjetor për Krishtlindje, Korça kthehet gati-gati në qendrën e Shqipërisë. Të gjithë vendosen atje për të festuar dhe për të kaluar këto festa të bukura. Festat e fund vitit. Korça është e zbukuruar, ofron shumë atraksione, por një nga gjërat më të bukura që Korça ofron, pa diskutim, për disa vite tashmë, edhe me atë restaurimin që ka pësuar, rekonstruksionin që ka pësuar gjithë muzeu kombëtar i artit mesjetar, pa diskutim është një vend i cili është një domosdoshmëri, është një must, si themi sot në ato fjalorin modern, duhet vizituar. Nëse shkoni në Korçë, duhet patjetër të vizitoni Muzeun Kombëtar të Artit Mesjetar. Aty shikoni ikonat më të bukura, më të çmuara të pasurisë tonë kombëtare dhe sigurisht që ka shumë informacion, është vetë historia aty e pasqyruar, ndërkohë është i realizuar aq bukur, është ndërtuar aq bukur, i projektuar bukur, atmosfera është fantastike. Kështu që ju sugjeroj ta vizitoni, por ndërkohë ne sot në programin ton në një farë mënyrë do të bëjmë një tur në këtë muze dhe do të marrim informacion mbi ikonografët më të njohur, mbi ata që kanë bërë histori pa diskutim, ikonat e të cilëve pjesa më e madhe e tyre ndodhen pikërisht në këtë muze. Unë do të ftoj menjëherë në studio pa humbur kohë për të mësuar më tepër rreth historisë së këtij muzeu dhe përmbajtjes së tij, ikonografin punonjës ndërkohësisht në Muzeun Kombëtar të Artit Mesjetar në Korçë, Kostika Koti. E presim në studio. Kostika, mirë se erdhe. Falenderoj që je këtu, kënaqësi që kam në studio. Jam mezi pres të flasim të ndajmë së bashku, sepse unë para disa kohësh kam që vetë në Korçë, që vizitoha muzeu, unë mahnita, se së vërtet jashtë mase i bukur, edhe Kostika më ka të reguar në detaje se çfarë përmbante muzeu. Një muzeu i cili çdo vepër aty ka një vlerë të jashtë zakonshme, për artin dhe për historinë tonë. Është shumë e vërtet që ai muzeu mbartë shumë vlera. Është i mahnitshëm, duhet parë vërtet shumë i bukur. Kështu që doja që atë bisedë tash vendosim edhe në studio për ta ndarë me gjithë teleshikuesit për disa nga momente më të rëndësishme, sepse unë të ftoj të ulesh Kostika, sepse besoj që ai muze shijohet vetëm duke qenë prezent atje dhe duke i parë në radhë të gjitha ato ikona, duke mësuar për historinë e secilës prej tyre, por që në vija të përgjithshme ne mund të marrim sot edhe një shije në lidhje me këtë muze të veçantë. Le të ndjekim fillimisht një sertë që kemi përgatitur me kamerën tonë, kemi bërë një tur atje, e shohim dhe më pas kthehemi në studio me ikonografin Kostika Koti. Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar në Korçë është padyshim një nga atraksionet më të veçanta për të vizituar në zemër të qytetit juglindor. Tu ndodhemi tek Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar, një nga institucionet më të rëndësishme të trashëgimisë kulturore që ndodhet në Shqipëri. Tesaret më të shenjta e të vjetra që nga epoka bizantine gjenden në këtë muze të veçantë, që ndërthur të vjetrën me modernen. I ndërtuar në vitin 1980 dhe i rindërtuar në vitin 2016 përmes arkitekturës bashkohore mbart vlerat e veçanta që pavarësisht kohës apo ngjarjeve historike kanë arritur të ruhen. Ky muze përmban rreth 7500 objekte, prej të cilave diku tek 6500 janë ikona në dru, kurse pjesa tjetër janë objekte në gur, metal dhe tekstil. Kemi të ekspozuara rreth 400 ikonash prej tyre, sepse vendi në muze duhet të ishte një muze shumë i madh për të ekspozuar të gjitha, por këto nga specialistët, këto vepra është menduar që janë më gjithë përfshirëse, si në pjesën kronologjike, ashtu dhe në pjesën artistike. Përveç ikonave të vjetra nga ikonografët e njohur, ajo çfarë bie në sy janë ngjyrat në këtë muze, të cilat janë të kombinuara me objektet në ekspozitë. Sa po hynë në muze, shfaqet muri i art, i cili përfshihet në dy kate me lartësinë e tij prej 9.5 metrash, ku janë të ekspozuara ikona të koleksionit nga shumë autor anonim, por edhe të vëllezërve zoografi e shumë ikonografëve të tjerë. Ideja e arkitektit ka qenë që të krijohet një ambient ku të jap një satisfaksion për vizitorin dhe një impakt të parë dhe ta njohë vizitorin me çfarë do njihet ai në këtë muze. Tu vim dhe tek pjesa kronologjike e muzeut ton, ku fillojmë nga ky balkon i bardhë dhe këtu kemi ikonat më të vjetra të koleksionit tonë.
është fundi i shekullit të 13, fillimi i shekullit të 14. Të gjitha këto ikona janë anonime. Në pjesën ku ngjyra e mureve të muzeut është e zezë, janë të renditura punët e artistit të madh Onufri, ku ajo çfarë nuk shpoton nga vëmendja është e kuqja e tij e famshme. Përveç veprave të tij, në këtë sektor të muzeut janë të ekspozuara edhe disa nga veprat e djalit të tij. Këtu ndodhemi para disa ikonave të një tjetër piktori, të një tjetër artisti i cili quhet Kostandin Shpataraku. Ai është quhet dhe si mjeshtër i miniaturës. Dhoma e kuqe, në qendër të cilit është vendosur ikonostasi i shekullit të 18, i gdhendur me motive të apokalipsit, është nga mjediset mendjellës e të ngrohtë të muzeut. Fundi i turit në këtë muze përmbyllet pikërisht me dhomën e parajsës, një ambient hyjnor i cili mban dy kryevepra të vëllezërve zoografi. Ky ishte materiali, një muze me një histori shekullore me vlera të paçmueshme. Çfarë përmban konkretisht? Ndoshta ato që edhe nuk tham në insert, po të bëjmë një përmbledhje, një prezantim edhe këtu në studio të asaj që përfaqëson ky muze. Po, atëre fillimisht ju falenderoj shumë sepse jeni një promovues i vlerave të artit të mbarë ky muze dhe të gjithë muzeumet në vend. Doja të ndalesha pak tek numri i lartë i objekteve që mbart ky muze. Objektet janë diku tek 8000, prej të cilave 7000 janë ikona në dru, kurse pjesa tjetër janë objekte në metal, në tekstil dhe në gur, të punuara në gur. Numri ikonave. Ikona më e vjetër aty daton tek fundi i shekullit të 13, pak a shumë vitet 1280. Është një grup ikonash që i përkasin këtë. I njëjtë autori? Jo. Nuk i njëjtë autori. Deri, të lashtave të vjetrave nuk i njëjtë autori. Nuk e njohim autorin, por deri në shekullin e 16 nuk njohim asnjë autor. Më pas në shekullin e 16 fillojnë dhe shfaqen disa prej autorëve duke lënë dhe mbishkrimin e tyre poshtë objektit të ikonës. Një prej më të hershmëve, le të themi, dhe më të shquarve është dhe ikonografi Onufri. Për të cilin besoj se pak a shumë të gjithë kemi një informacion të përgjithshëm. Kemi një informacion, por në pak pjesa më e madhe di që veprat e Onufrit janë në Berat, por ajo që ka ndodhur është që ato janë zhvendosur sepse janë grumbulluar të gjitha ikonat më të rëndësishme pikërisht në këtë muze. Apo jo? Po. Ka ende ikonat e Onufrit në Berat? Po, ka ikonat e Onufrit në Berat, ka gjithashtu tek këtu në Tiranë tek Muzeu Historik te pavioni ikonave. Por ne kemi numrin më të madh të ikonave të këtij piktori ku janë diku tek 11 objekte, 11 ikona. Ky muze ka një histori të veçantë sepse e surprizosh kur mëson që fakt ka ekzistuar që në vitin 1980. Një muze ikonografik ku ndërkohë ne totalisht të besimet kanë qenë të ndaluara, feja. Kush e viziton të këtë muze dhe ku ka ekzistuar ky? Se nuk kemi qenë në DNA të tij. Po, është e vërtetë që muzeu fillimisht është hapur në vitin 1980 dhe është hapur në qytetin e Korçës, sepse qyteti i Korçës duhet të thënë që kishte edhe numrin më të lartë të këtyre objekteve, të cilat u grumbulluan atë periudhë dhe le të themi ishte edhe pak larg nga Tirana, nga qendra. Pjesa më e madhe e vizitorëve ishin ata pak vizitor tuaj që mund të vinin asaj kohe në Shqipëri. Dhe nga ne shqiptarët, le të themi, ishim pak të kaluar në si të pjesa që e vizitonin. Mund të që lejoj të hynte brenda. Po, sepse përmbajtja kishte një përmbajtje të objekteve religjioze që në atë kohë e dim shumë mirë si funksionon. Ka qenë total, po një shenjë ruajtur edhe nuk janë ndjekur të paktën. Sa më është bërë të paktën ky vlerësim, kjo është e rëndësishme. Vërtet është bërë një punë shumë e madhe në këtë pjesë, fal disa emrave që unë duhet t'i përmend, siç është Teofan Popa dhe Viktori Puzanova, gjithashtu dhe emra të tjerë të cilët kanë kontribuar me një mënyrë, le të themi, të egzageruar dhe në një farë mënyre, sepse ata vunë edhe në rezik jetët e tyre për të mbrojtur diçka që i përkiste këtij vendi. Këto ikona, bukur. Ndërkohë sot, muzeu tashmë ka ndërtesën e vetë, godinën e vetë, është i rikonstruktuar totalisht, edhe është një muze shumë modern, shumë perëndimor, është dinjitos, pa diskutim, nëse fton dikë për ta vizituar një të huaj që mund vjen, unë besoj që prezantohesh densisht me atë muze, apo jo? Patjetër, është një nga, le të themi, për qytetin e Korçës, është një nga institucionit i cili vizitohet më shumë. Vizitohet shumë. Po, pa tjetër. Dhe numri i vizitorve
sa vjen dhe rritet. Eqim pjesën e viteve të pandemis, e dim që periudha shumë e vështira të kohë, por tani ka përsëri një ngritje të numrit të vizitorve. E qartë. To. Është shumë e bukur idea për t'i grumbulluar këtë ikona në një muze të vetëm i cili ta përfaqësoj, le themi. Këtë artin e periudhës së mesjetës në Shqipëri, ikonografik, sepse këtu konsiston, le themi, edhe arti ynë. Sot bëhen ikona? Çfarë ndodh sot? Po, sot bëhen ikona dhe unë personalisht... Po, ju jeni ikonograf dhe prandaj do aty pyesja, se duke qenë ikonograf... Pasardhës jo Onufrit, në profesion, po. Bëhen ikona, jo në atë nivellet, dhe mi dhe në atë kërkes që mund të ketë pasur në përpara, por gjithse si bëhen, po. Bëhen, sërish të në të njëtat karakteristika, po jo? Pa tjetër, qëndrojmë shumë strikt në pjesën tradicionale të barjes tikon. Ajo ka një veçanti të madhe, sepse ndryshe do kalonte në piktur, le të themi, dhe nuk do ngelej në ikon. Nga dallon ikona nga piktura, nëse do të përkufizonim? Atere, përveç, në qofë se një piktur shprejt... Interesin e saj të pare ka në anën vizuale dhe figurative dhe artistike, ikona simbolikën e saj ka pjesën spirituale, le të themi, dhe mesajin që kërkon të përcjellë. Më pas, vjen dhe ana artistike. Në kohë që ndërthuren të dyja, ana spirituale dhe mesajin me pjesën artistike, atere, le të themi, është arritur diçka maksimale. Bukur. Le të shojmë një grup ikonash, si pas autorve të ndryshëm që gjënden sot në muze, le të anisim me ikonat e Onufrit për të kuptuar se cilat janë ato që gjënden aktualisht në muzeon mesjetar, të artit mesjetar në Shqipëri. Ja, kjo është ajo kuqja e famshme e Onufrit, e kuqja pak në portokalli, ka pak të verdhë brënda. Ka pak të verdhë, në të vërtetë si ngjyrë kjo quhet cinabar, quhet në gjuhën e fushës. Është një ngjyrë që gjendet, por teknika dhe mënyra se si Onufri atë, le të themi, e hedh në panel, e bën që të marrë një fuqi dhe një pastërti goxhat veçantë. Gjithashtu, mënyra se si ai e vendos ndërmjet ngjyrave të ngrohta të ftohta, e shohim që ajo ka një kontrast, le të themi Onufri na duket nga ndonjëherë shumë i guximshëm se si e vendos atë ngjyrë aq të fortë, por e shohim përsëri përgjithsisht dhe çdo gjë është në perfeksion. E qartë. Kalojmë tek një tjetër ikonograf, kemi Kostandin Shpatarakun, po. Po. Çfarë mund të themi për këtë ikonograf? Atëre, Kostandin Shpataraku vjen nga një zonë e Elbasanit, nga zona e Shpatit e Elbasanit, dhe prandaj ka dhe mbiemrin, ose le të themi, pseudonimin Shpataraku. E dim që mbiemrat i merrnin asaj kohe nga prejardhja nga vendi ku vinin, ose nga profesioni që mund të kryenin. Shpataraku ka një aktivitet goxha të gjerë dhe ai ka... goxha ikona si, ikona portabël, po ashtu dhe pjesë murale a fresku. I përket shekullit të 18 dhe një edhe si mjeshtëri miniaturës. Po, se ka brënda episodet të vogla, brënda një ikone, shumë që ka episodet të vogla. Është mjeshtëri i pjesës të miniaturës. Në qovë se shojmë, ikona aktuale që shojmë për balë, ajo ka... shumë skena atje dhe gjdo figur dhe gjdo, le themi, shenjtor ose gjdo portret ka marrë nësin të veçantë, nuk është se është punuar në një blok shpejt. Po, po. Kemi përzjedhur, kam shqipin edhe një tjetër grup ikona, që janë ato të vlezërve zografi. Le t'i shojmë pak? Po. Vlezërit Kostandin dhe Athana zografi vinë nga qyteti i Korçës, janë ata të cilët kanë kryuar dhe themeluar më pas atë që quhet si shkolla e Korçës të artit ikonografik, kanë një shtrirje shumë të gjerë geografike në punët e tyre, duke filluar nga manastiri Ardenicës në Myzeqen, në zonën e Lushnjës, dhe shkojnë deri në Gadishullin e Athosit, në Greqinë e sotme. Të punoj e dikur në Gadishullin e Athosit, ku janë ato manastiret, do të thotë që ti ishe një artist i nivelit shumë të lartë, dhe ati ata kanë punuar në tre manastire. E qartë. Ndërko kemi dhe një tjetër pamja, këtu, kjo nuk është një konë, sepse ka përmasat më dha, përmasat e një dere në fakt. Po. Një dere pikturuar si për. Qërë ka ndodhë, është ishtë historie e kësaj dere? Atere, kjo ikonë ka një histori shumë në veçantë, fillimisht duhet tenë që i përket shekullit të 15. Quhet ikonë? Po, pa titër. Ikonë, pavarësisht se ka funksionuar si derë. Po, është pjesë e një ikonostasi, ose një ikonbajtësi, cili përbajt nga tre dyer, le të themi dyer qëndrore dhe dy anësoret.
Kjo mendoj që ka qenë një derë anësore një ikonostasi, por kjo ikon ka qenë e djegur, le të themi, në pjesën e poshtme të saj dhe gjithashtu e oksiduar nga laku dhe nuk dukej asgjë, ishte thjesht një cop dras e ezez dukej fillimisht. Më pas një, le të themi, një zotëri atë e mbante si derën e aurit ku fuste kafshët. Kafshët. Sepse ai bagëtit. Bagëtit. Imagjino der ahure. Dhe ai nuk e dinte në fakt çfarë kishte atje. Disa kanë kaluar disa arkeolog, të cilët bënin disa kërkime arkeologjike dhe një sym prehte ka parë këtë objekt mbase nga bordura anësore, ajo ka një pjesë të gufuar, ku mundej të duket që është diçka ndryshe. Ka tërhequr vëmendjen, që është normale që një derë stalle të jetë kështu. Ai shkon nga afër dhe i thot zotërisë që këtë nuk e ke thjesht një derë, por ky është një objekt, ky është një ikonë. Merret, futet në procesin e restaurimit dhe del kjo ikonë e mrekullueshme. Kjo mrekulli e pavesueshme. Sa mirë që është ruajtur, dhe që s'është prishur, duke menduar që çfarë funksioni ka marrë ndërkohë për shumë kohë. Për sa vite duhet të ketë qëndruar si derë, Hauri? Kjo ikon për nuk e dim se sa vit ka qëndruar si derë Hauri, por o gjithsesi s'është kujdesur askush për të, kjo është e sigurt. Nga momenti që ajo ka funksionuar si derë Hauri, do të thotë që se ka pasur vëmendjen e dur. Shumë interesante, mirë. Edhe pyetja e fundit në lidhje me me këto gdhëndje të bukura. Kemi edhe atë ikonostasin qendror, le të themi, ku ju keni ekspozuar plot ikona të tjera aty, po duket një puna që bukur e gdhëndjes së drurit. Ajo nga vjen? Ku është gjetur? Atëre ikonostasi që ndodhet tek Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar i përket fshatit Rehov, ose në fakt vjen nga fshati Rehov, i përket shekullit fillimit shekullit 19, pak a shumë vitet 1820. Nuk e njohim autorin e kësaj pune gjigande, le të themi grupin, që ka punuar për gdhendjen e këti objekti, por dimë, le të themi, familjen e cila ka dhuruar pemën e arës për të ndërtuar ky objekt. Pra është dhuruar një pemë arre për të gdhëndur kjo objekt. Për të gdhëndur dhe për të krijuar. Kur duhet të ketë ndodhur kjo ngjarje? Kjo ka ndodhur, le të themi, rreth viteve 1800, sepse më pas ka marrë kohën e stazhionimit si gru. Mendohet nga specialistët që janë dashur rreth 7 vjet për të punuar ky objekt, dhe më pas ka qenë funksional. Diku tek vitet 1820, le të themi, me përafërsi ka funksionuar si ikonostas. Pra një familje që me siguri në gjendje të mirë ekonomike ka dhuruar, ka pasur arrën e vet në Obor, në Gopësht, edhe e ka dhuruar dhe përkohë gjithë trungun e saj të pritet dhe të kthehej në një ikonostas. Dhe të kthehej në një ikonostas, po. Shumë e bukur historia. Mirë. Si janë restauruar këto ikona, se sigurisht që është bërë një punë e madhe që ato sot të duken të freskëta si të sapo realizuara, me ngjyrat e tyre të pastra, të plota, origjinale, ku ne kemi mundësi ta shijojmë pa diskutim edhe këtë vepër arti. Se si restaurohen ikonat ne sërish me kamerën tonë në pikërisht në ambientet e muzeut të Artit Mesjetar, gjenden edhe ambientet ku restaurohen këto ikona. Kështu që kemi qenë aty me kamerën tonë, kemi xhiruar dhe kemi restauratorin, shefi laboratorit të restaurimit në Muzeun Mesjetar, Genci Proko, i cili na tregon se si restaurohet një ikonë. Shojmë. Këtu jemi në laboratorin e restaurimit të ikonave dhe objekteve liturgjike të Muzeut të Artit Kombëtar të Artit Mesjetar. Veprat e artit pësojnë ndryshime me kalimin e kohës. Janë shumë faktorë që veprojnë, pasi një vepër përbëhet nga materiale heterogjene, nga më të ndryshme, me kalimin e kohës, arsyet kushteve fizike, atmosferike, reakcioneve kimike që ndodhin. Pësojnë tjetërsime, të cilat çojnë në degradimin dhe shkatrimin e veprave. Dhe detyra e restauratorëve është pikërisht kjo që nuk mund t'i ndalin, por t'i ngadalësojnë këto procese sa më tepër që mundem. Kjo konkretisht është një nga veprat që do t'i nështrojnë restaurimit. Dhe paraqet një sër problemesh, është dëmtuar nga koha, që nga suportin mbi të cilin ajo është pikturuar, një pjesë e saj ka rënë,
Dhe imazhi si që shihni është i paledzueshëm për arsyet oksidimit dhe vjetërimit të vernikve që embullojnë. Kjo është një ikonë e shekullit të 19. Këtu duket qartë ndryshimi që ka pjesa e papastruar e vernikut, i cili është oksiduar dhe erësuar, duke penguar kështu leximin e imazhit dhe të vlerave koloristike që ka vetë. Është po në proces pastrimi të vernikut oksiduar. Ka një problematik pak më specifike kjo vepër. Kërkon ndëryrje jo vetëm e trecat, po dhe ndëryrje mekanike, që si që shikni paralizohet me bisturit e vogle. Restaurimi i vepre, dikojnë dhe për masat e veprës, dhe problematika e shumë faktor, shkon nga një deri disa muaj, ndoshta ka patur vepra që kanë marrë më shumë se një vitë. Materiali shumë interesante dhe procesi i restaurimit kërkon kohë sigurisht, shumë durim, por ja vlen apo jo mundi sepse realizon vërtet punë shumë të bukur. Patjetër, ky proces është nga proceset kryesore që zhvillohet në muzeun ton, atje është dhe laboratori i restaurimit siç e pam, një ndër më komodët, le të themi, në rajon. Absolutisht. Është pasioni ai që bën gjërat e bukura, edhe unë besoj që në fund fare gjithë ky muze kaq i bukur është rezultati një pasioni shumë madhe, një dashurie shumë madhe i profesionistëve për të pasur një muze të standardeve të tilla edhe në Shqipëri. Po. Unë të falenderoj shumë që ishe së përgjithë me ne. Të uroj Krishtlindje të gëzuara sonte. Jemi në vigjilje Krishtlindjes, edhe unë besoj që atmosferë më e bukur se sa kjo nuk ishte si të ishte ndryshe. Të uroj më të mirat edhe suksese. Faleminderit për gjithçka rrëfeve sot me ne. Faleminderit dhe ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Kemi publicitet, kemi shpejt. Në këtë pjesë të tretë të programit, kam kënaqësin fillimisht ta prezantoj të ftuari special, është aktori mirënjohur Kristian Koroveshi, një mik i programit ton. Kristian, të falenderoj shumë që ke ardhur sot. Unë të falenderoj ty edhe kënaqësia është e imja që në këtë vigjilje të Krishtlindjes në fakt ta kremtojmë bashkë. Pikërisht, ka qenë një ide që kemi diskutuar para pak kohësh dhe vendosëm që pikërisht për Krishtlindje, një pjesë të programit ton ta sjellim në formën e një dialogu poezish. Poezi të cilat pa diskutimi dedikohen njerëzit, dashurisë, humanizmit, mirësisë, edhe vigjiljes së Krishtlindjes, së kësaj feste sot që festojnë pa diskutim besimtarët e krishterë, por që unë mendoj që është një fest dashurie dhe besoj që të gjithë sot do të trokasin gotat në emër të dashurisë, mirësisë edhe solidaritetit të ndaj njëri tjetrit. Me Kristianin kemi zgjedhur një grup poezish, të cilat do t'i kombinojmë në recitim. Është herë e parë që realizojmë diçka të tillë në studio për Kristianin. Është kënaqësi shumë e madhe, në fakt se e bëjmë bashkë. Është herë e parë që ndodh së bashku, por që Kristiani ka realizuar projekte të tilla vërtet shumë të bukura për të cilat ne kemi folur gjithmonë në program. Sot për herë të parë do të jemi me Kristianin këtu dhe do të recitojmë poezi të ndryshme. Poezia e parë që kemi zgjedhur është poezia e Fatos Arapit, Himni i jetës. E nisim? E nisim. E nisim. I dëgjon zërat e dritës, shkrepëti na gimi vetë, jeta qenë ka si fëmija, jepi dorën që ta ngresh. Që të vi jeta me ty në për diel e furtun, mbile në një pikë djerëse, mbile në një kokën grur. Mbile në një gërë më shkronjë, mu në zemër të një fjale, zërave të lehtë të prillit, ardhjes të dimrit në male. Mbile në duart e plegjive, në përbuz dhe fëmijive, në pikën e gjakut jetën, në një thërmiz dritë e mbile. Që të vi jeta me ty, si vjen shoku i vërtet, mira herë, shko drejt saj, bëju shok jetës ti vetë. Ndizi djejt, ndizi qijit, qiel e djel trupin tëndë, romantikat e përgjakura, kapi dhe mbërthej me dhëmbë. Si kotele ti merë nëna, i qonë nga një ditë në tjetërën, me spërleshjeve njerëzore, ashtu rëmbeje ti jetën. Dashurin rëmbe edhe andrat, regëtimi kohës, sëndalet, edhe vetë në fjallën vdekje, mbile edhe jeta do të ngjallet. I dëgjon zërat e dritës, shkrepti na gimi vetë, jeta a qenë ka si fëmija, të shikon në sy, e qesh. E bukur. Bravo, bravo, bravo. Falenderoj, Kristian, falenderoj. Falenderoj ty.
Do të vazhdojmë tani me pjesë nga poezia Ti tham të gjitha e Paul Éluard, pjesën e dytë kam zgjedhur unë, më pas Kristiani do të vazhdojmë me pjesën e tretë. Lumturin e fëmijës, a mund ta shpjegoj me kukullën e tij, me topin e tij a ditën me diell? A kam guxim ta tregoj lumturinë e burrit me sytë e gruas së tij dhe të fëmijëve? A mundet ta shpjegoj dashurinë dhe burimin e saj, dramat e saj prej plumbi e farsat prej kashte, veprimet dhe shenjat e saj të çastit që bëjnë të zakonshme për këtë elitë e saj që ja sjellin sërish pavdekësinë? Vall, a di ti lidh ndonjëherë të korrat me plehrimin dhe pasurinë ta vesh për krah bukurisë? Valla, jam i fuqishëm nevojën ta krahasoj me dëshirën dhe skemën e rendit pa shpirt me skemën e ngrohtë të gjallë. A kam aq fuqi që në nxjarr zemërimi, urrejtjes me shpatë urrejtje e kokën t'ja pres dhe të tregoj se viktima pluhur xhelatin e bën dhe fjala revolucion e tëra ndizet nga ngjyra. Floriri i aurorës së lirë praron në sytë e aurorës. Të djeshmes asgjë nuk i ngjan dhe vlerat rinohen. Dëgjoj nëpër fjalët e vogla gjymimin e madh të proverbave, dëgjoj mençurinë tek ngjitet mes dhëmbjesh drejt thjeshtësisë. A do di të flas? A do di të flas kundër kur jam me shpirt dhe me zemër, kundër manive absurde që polli diku vetmia? Unë u sfilita prej tyre pa ditur të fshihem. Unë u sfilita ashtu si martiri me laku në gryk. Mes tyre sfilitur mu shkrin trupi, zemra, mendimi, mu shkrin mes togut pa form, të mbushur me forma lajthitje, shmbulluar me plot kalbësira, mygë dhe dështime, me lajka dhe luft, mos këpçarje dhe krime. Si kur të zgjaste kjo vorbul, vëlezrit e mi do të më flaknin se veten e mburja dhe luftën e tyre se shihja, se jetës kërkoja të merja ato që si kishte dhe fare si adia fytyrën ditës e nesëme. Dua të jem kundër fundit të gjithë fillimeve të mia, se borxhu ka mbetur njerëzve që njohën thelbin e jetës, se borxhi ka mbetur kryengritësit që besojnë në shënjestrën e pushkës, që besojnë në zemrën dhe dorën njerëzve u zgjati. O njerëz, në gjithë njerëzimit po ngrihet një këngë e re pa një rrudh, po ngrihet kënga e tyre që krenare hedhin të ardhmen kundër vdekjes, kundër bodrumeve plot lagështi, ku hijet e pështira zjejnë. Bravo, Kristian. Do të vazhdojmë me një pjesë, në fakt është pjesa e përmbyllëse, e poemës Qielli im i Ilirian Zhupës. I pari vizitor që u nis nga toka për të arritur në qiell, thonë ishte Jezuja, që shkon dhe kthen si korrier midis nesh dhe atit të madh, me shumë plag në trup, në këmbë dhe në duar, që kullon gjak 2000 vjet me radhë. Qysh kur kuptuam këtë brektisje të shenjtë, deshëm të shkojmë dhe ne, në qiej të pafund, si fëmijë të mëkatar të mbushur me lakmi dhe ëndra, ndaj kemi çuar më parë gjërat tona më të dashura atje dhe mbetur vetë bosh nga brenda. Atje ku shkon hapi, shkon syri. Kur qielli është i pastër si qelqi, nëse ëngjëjt nuk munden më tej, për herë në ndihmë na vjen dreshi. Atje ku shkon syri, shkon mendja. Atje ku shkon mendja, shkon fryma. Për t'i ndarë yjet që s'janë tonat, në jotja dhe imja. Në emër të shpirtit, që është ajër i lehtë, dritë dhe frymë, i zbritur në mënyrë të mistertë, të trupi dhe gjaku ynë. Shpirti im shpend dhe shpendrë, me tingu i makthe shpërqark, mbajtur gjallë nga buka dhe ëndra, a lakmia jone pacak. Fëshfërim e gjethit të holë, mërmërim që zbëhet do të fjalë, dashuri dhe pasioni njom, që digjet pa tym, dal nga dal. Velë që në shtym për lundrim, në përdete dhe oqeanet sertë, ku në mbyt dhe në soz dhe në shkimbë, që të jemi një herë të vërtet. Na kujton se mes gjithë mrekullive, si jemi zotër, por thjesht këmbësor, kalimtar, mbështjell me qiej, që e zbresim trurin në zorë. Që e bëjmë syrin ton të brisht, këtë copës që qiej në dhanë, jo një spektër të rubin të mrekullish, por një armë ndaj të ngjashmë dhe tanë. Dashuria kur diset për ditë nga pak, si ora, dhe shpirtin. Thank you.
Ishi. Rudina Magjistari. Falenderoj shumë. Emocionet që përjetuam ne ishin vërtet shumë të bukura këtu në studio. Besoj që kemi arritur ta transmetojmë edhe gjendjen tonë emocionale edhe në shtëpi tuaj. Ne shikoj si ndonjëherë që Rudina Magjistari të recitojë. U ktheva në fëmijëni se dikur kam pas recituar në ato aktivitete të shkollës, po ja. U kthyem pas në kohë. Falenderoj ty që në këtë natë vigjilie Krishtlindjesh, që të gjithë njerëzit duket se bëhen sot pak më të mirë, kthehen tek vetja edhe gjejnë ato skutat e bukura të shpirtit, apo qoftë edhe skutat e errta, për t'i ndërtuar kështu si një dialog lirik, le të shërbejë kjo si një pasqyrë përballë vetes për të kuptuar se çfarë duam. Edhe unë jam shumë i gëzuar që ndam bashkë. Urimi tënd për Krishtlindje, zot doja t'i shtoja asgjë sepse praktikisht ajo është e gjitha. Është një natë refleksionesh, një natë që duket që jemi më të afërt me njëri tjetrin, më solidar me njëri tjetrin, mendojmë më shumë për tjetrin dhe uroj që kjo gjë të ndodhi më shpesh gjatë vitit, jo vetëm në net të shenjta dhe net të tilla kaq të veçanta. Çfarë thotë vargjet e tua të fundit, dashuria kur diset për ditë nga pak? Si ora, ashtu edhe shpirti. Ashtu, shumë e bukur është. Poezia, fragmenti Liran Zhupës, po gjitha këtu poezi që ne zgjodhëm sot për cilë të atmosferë të bukur. Ndërkohë që unë duhet të falenderoj Geraldina Sfozën pikërisht për ambientin fantastik që na krijoi sot. Shumë i përshtatshëm Kristiana, po jo. Si ato mbrëmjet poetike që organizon edhe ti, kështu që e patëm këtë atmosferën e bukur. Sot falenderit edhe një herë Geraldina Sfozës, por nuk do të mbarojmë sot këtu sepse kemi sërish performancën speciale për të përmbyllur këtë program të ditës së sotme nga grupi balerinëve tan të vegjël me cilët edhe nisëm e çelëm këtë program. Balerina tan të vegjël, le t'i ndjekim. Me mrekullin që ju jeni vetë, është fantastike të kishe këto balerina kaq të talentuara sot në studio që e mbushën me gëzim dhe me bukuri, me dashuri pa fund këtë studio, si që është edhe mesazhi që duam të ndajmë sot për të gjithë ju. Sa më shumë mbarësi, gëzime, dashuri, bukuri në jetë tuaja. Kalofshi bukur sonte, një vigjilje të bukur dhe Krishtlindje të gëzuar.